Vallahi zaten dersem fillimisht falemdrojmë Allahun Azza wa Jall i cili na i zgjati jetën dhe na mundsoi që edhe më tej të ndëgjojmë fjalët e tij. Lusim Allahun Azza wa Jall që fjalët e Allahut Azza wa Jall dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të zënë vend në zemrat tona. Ne edhe më tej flasmi mbi shenjat e kiametit, në mënirë që besimtarët të shtohet besimi mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ai i cili paralajmëroi për disa çështje apo për disa ndodhi që kanë me ndodh, dhe vërtet ndodhen ashtu siç paralajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo nën kupton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka fol ditë pi hamendjes së tij, po Allahu azza wa jall çka e ka mësuar pejgamberin Allahu atë e ka fol. Për këtë arsye transmeton Abdullah ibn Amr ibn As, tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fillim të shpalljes dhe në fillim të pejgamberllëkut, Abdullah ibn Amr ibn As shkruan të çka ndëgjon të pi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shok të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e qërtuan Abdullah dhe i than mos shkruaj çdo send, për shkak se edhe kja është njeri që e qëllon dhe gabon. Tha përat, mos e shkruj çdo send që e ndëgjon prej ti. Tha kur erdhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mejlis, e pyeti Abdullah ibn Amr ibn Asi dhe i tregoj ndodhin çka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha shkruaj Abdullah. Tha se pasha Allahun që e ka shpirtin tim dorën e ati, nuk del prej kësaj gjuhë vetëm se e vërtet dhe hak. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na njoftoi me disa ndodhi që kanë me ndodh pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe vërtet ato ndodhen në atë mënirë siç paralajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Hudhejfe radiallahu ta'ala an, thot Hudhejfe, kame fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tha një ditë prej ditëve u ngrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pran nesh dhe nuk la sen që ka me ndodh deri në ditën e gjikimit, vetëm se na paralajmëroi dhe na tregoi. Tha e ka majt men kush e ka majt, dhe ka harru kush ka harru. Tha po shumë çështje që i kam dëgju në atë ditë, tha ka ndodh që i kam harru. Tha po kur ka ndodh mu ka kujtu në qatë mënirë si kur njani që e harron vllavin e vetë, e kur ta shef i kujtohet. Këtë mënirë e transmetoi Hudhejf, ndërsa Imam Muslimi dhe Ahmedi transmetoi nga Ebu Zejt. Ebu Zejt ishte një shoku i pejgamberit Allahut që e quaj Amr ibn Akhtab. Amr ibn Akhtab tregon dhe thot, tha një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fali sabah. Pasi që e fali sabah, tha unë gjithë dhe hipi në hidë. Tha e majti një fjalim. Sa zgjati ki fjalim, tha atë shumë ka fol deri sa ka ardë drejk. Tha pastaj ka zri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka fal drejkën dhe prap është ngjit
në mimber dhe ka majt fjalim deri në kindi. Tha pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ka zrit e ka fal i kindin, e pas i kindis ash në gjit prap në hidbe, dhe ka majt fjalim deri sa ka përëndu djel. Qka ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ketë fjalim më të gjatë që e ka majt njetën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Transmeton Ebu Zejdi, pra Amr ibn Akhtabi, tregon dhe thot, skalon sen që i ka ndodh në të kaluarën pa na tregua dit, dhe skalon sen që i ka me ndodh derin ditën e gjikimit, vetë se na ka tregu atë dit. Na ka tregu me emna dhe mbi emna, na ka tregu pejgamberi Allahu çdo sen, pra më i ditur prej nesh ash ka ka me ndodh derin ditën e gjikimit, ash a i cili ka majt men ma shumë. Kështu shok të pejgamberit Allahu kanë qenë të kujdesshëm që ta majnë men atë që pejgamberi Allahu tregon dhe që a përcelin umeteve pas tyre. Prej sendeve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu dhe ka ndodh ashtu si që ka tregu me një hadith që e ka nxjerr Imam Tirmidhiu, Ebu Daudi, Imam Nesaiu, Imam Ahmed ibn Hibbani dhe Hakim. Për këtë hadith ka thonë Sheikh Albani se hadithi është i vërtet. Transmeton Said ibn Juhman. Said ibn Juhman e transmeton një transmetim prej një robit që ka qenë me një ko rob i Umu Selemes, gruas pejgamberit Allahut, dhe Umu Seleme e ka liru këtë njeri dhe ka qenë i lirë, mirë po ja ka kush zu që ti shërben pejgamberit Allahut. Si e quajnë këtë njeri, ka ndryshu mendimet e dietarve mbi emnin e ati për shkak se ki njeri a njoftu në mesin e shokve të pejgamberit Allahut si ani, pra quhet ania e pejgamberit Allahut. Pse ka morë këtë emën? Transmetohet me një transmetim se pejgamberi Allahut është ai i cili e ka emërtu me emnin ani, për shkak se ki njeri ka qenë që i ka shërbi shumë shokve të ti. Dhe një betej prej betejave i merë kejt plaçka të shokve të vet, atë shumë deri sa pejgamberi Allahut kore shef thot vërtet ti e ani. Prej a dit ki njeri quat ania pejgamberit Allahut. Kje transmeton se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë khilafetun nubua thelathun e sene. Tha khilafeti pas me në metodologjin dhe në programin e pejgamberllëkut, pa bo ndryshime fare, do të zgjatë 30 vitë. Pastaj ka thonë pejgamberi Allah, pastaj do të sundon kush do të sundon atë që Allahu azza wa jall e ka caktu. Pra në këtë hadith pejgamberi Allah tregon dhe thot se hilafeti pas me do të jetë pa ndryshim, qaq manir si kur unë e kam hec, do të zgjatë e 30 vit. Se fine që e kanë qujtë gjithashtu Ebu Abdurrahman tregon dhe thot vërtet ka ndodhë ashtu. 2 vjet ka qenë Ebu Bekri, 10 vjet Omer, 12 vjet Othmani dhe 6 vjet apo 5 vjet e diçka Aliu radiallahu an, thot Imam Ibn Kathiri, Hasani gjali Aliut, gjithashtu ka qenë khalife 6 muj
dhe ka përfundu 30 vite siç ka paralajmëru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se pas meje hilafeti ka mes gjatën 30 vite. Dhe vërtet ka ndodhur me ditë dhe me net. Thot Imam Kethiri, Ebu Bekri ka sundu 2 vjet e 4 muaj pa 10 ditë. Omeri 10 vjet e 6 muaj e 4 ditë. Othmani 12 vjet pa 12 ditë. Aliu radiallahu an 5 vjet pa 2 muaj. Do me thonë 4 vjet e 10 muaj. Dhe ka përfundu Hasani i birja Aliu 6 muaj. Dhe është vërtetu atë të cilën e ka paralajmru pejgamberi Allahu. Derisa aq precis vëllai dashër musliman, me tregu se ki pejgamber vlen me ndëgju dhe me hec pas ti. Me tregu se ki njeri ash i zgjedhur pej anës Allahu. Transmeton Imam Ibn Kethiri dhe tregon se Hasani djali Aliut radiallahu an ka qenë prizë dhe khalife 6 muaj. E pastaj hilafetin ja ka dorzu Muavijes radiallahu an. Kur ka ndodhë kjo? Tha kjo ka ndodhë Rabiul Awal, në muajin Rabiul Awal, në vitin 41 të Hijretit. Pra pejgamberi Allahu ka vdek në muajin Rabiul Awal, në vitin 19 të Hijretit. Tregon se pejgamberi Allahu aq precis ka paralajmru se hilafeti pas meje ka mes gjatën 30 vite. Dhe është vërtetu ashtu si që ka paralajmru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu transmeton Imam Tirmidhiu dhe Ebu Daud. Për këtë hadith Sheikh Albani ka thonë se hadithi është i vërtet. Pejgamberi Allahu një ditë prej ditëve, një gjumë prej gjumave, ishte i ngjitur në hutbe. Shkoi Hasani, nipi pejgamberit Allahu dhe u ngjit në hutbe. Çka tha pejgamberi Allahu? Tha, kja është gjalosh, kja ki gjall, që Allahu Azza wa Jall në dorën e këti gjallit ka me i pajtu di grupet mdhaja prej muslimanve, prej umetit tim. Ka ndodhë në atë manirë si që ka paralajmru pejgamberi Allahu në vitin 41 në Rabiul Awal. Hasani birri Aliut ja dorëzon hilafetin Muavijes radiallahu ta'ala an, dhe atë vit e quajnë viti i pajtimit dhe thuaj se prej atë viti deri vitin thodëm, deri vitin 1431, alo se kanë përjetu muslimant një vit të tilë, vitin e bashkimit dhe pajtimit që kanë ndodhë në dorën e Hasanit të birit Aliut radiallahu anhu. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith na njofton se si ka me ndodhë pas pejgamberit Allahu. Parashtrohet pyetja, vallë, nga e diti pejgamberi Allahu saksisht se ka me ndodhë ashtu? Përgjigjat e muslimant është e ditur se pejgamberi Allahu është ai cili s'ka ditë me shkrujt dhe s'ka ditë me lexu. Jo vetëm që s'ka ditë me shkrujt dhe me lexu, po e ka pas të ndaluar të mëson shkrim lexim. Dhe Allahu Azza wa Jall ka lajmëru në Kurani Kerim që ta dije bota se kja është pejgamberi Allahu i dërguar prej anës Allahu. Nuk është njeri që ka ditë shkrim lexim dhe i ka morë informatat prej librave që kanë qenë para ti. Transmeton Ebu Daud, Imam Tirmidhiu dhe Hakimi, Sheikh Albani, për këtë hadith se ka thonë hadithi është i vërtet. Transmeton një sahabi që e quajnë Ebu Bekara. Ebu Bekara dihet pse e ka morë këtë emër, për shkak se ki njeri ka hik pio muslimanve dhe në gjitë lartë me një makare. E makarës në gjuhën arabe i thojnë Bekara,
e angjit në të makare dhe ka dal prej asaj kalas dhe ka pranu islamin, muslimant e kanë quajt këtë sahabi baba i makarës. Transmeton thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tani dit prej ditëve me një transmetim tjetër tregon dhe thot, dhe kjo dit ka qenë kohë e namazit të sabahut. Pejgamberi Allahu e ka pas tradit kur e ka thal sabahut, masi që e ka bo dhikrin, ju ka drejtu sahabove dhe i ka thon, a mos ka pa denjani prej jush dhe një andën? Nëse ka pa denjani prej sahabë, ja ka komentu pejgamberi Allahu, nëse s'kan pa andër, e ka pa andër pejgamberi Allahu, i ka tregu sahabë. Tha pejgamberi Allahu, parashtroi pyqen dhe tha, a mos e ka pa dikush prej jush dhe një andër? O përgjith tha njani, tha unë ja Rasulallah. Tha qka ke pa o ti njeri? Tha e kam pa si kur një peshore ka zbrit prej qil. Tha e kam pa njani, e kam pa si kur një peshore ka zbrit prej qilit. Tha dhe ja Rasulallah, tha ti ishe me një anë, Ebu Bekër Siddiku me një anë. Tha umatet ju të ditë, tha ti peshove maran se Ebu Bekër. Tha pastaj ti e të zbritën ja Rasulallah. Tha Ebu Bekri që ndroj në peshore. Pas Ebu Bekrit, tha e prunën Omerin dhe i pën peshore. Tha e matën Ebu Bekër Siddiku dhe Omerin. Tha Ebu Bekri peshoj ma shumë se Omer. Tha zbritën pe peshoras Ebu Bekrin, Omeri që ndrojnë në peshore. Tha pasi që Omeri ishte në peshore, tha e prunën Othmanin radiallahu an, e hipën peshore. Tha peshoj Omeri maran, e pastaj tha ja Rasulallah, tha e murën peshoren dhe ngritën lartë në qelë. Ebu Bekra, tha kur i tha se peshorja unë ngrit në qiel, tha pejgamberi Allahut u mërzit dhe u brengos. Dietat e hadithin kanë thonë, pse pejgamberi Allahut u mërzit, pse peshorja unë ngrit? Tha ka thonë se ka dit pejgamberi Allahut, se pas Omer ibn al-Khattabit, dera që ka paralajmru pejgamberi Allahut, ka mu thi dera, dhe sprova dhe fitnet kanë mi ka plu musliman. Do të vene me rat se si pejgamberi Allahut ka paralajmru dhe ka thon, dera e mbrojtjes e muslimanve të umetit tim është Omer ibn al-Khattabi. Për këtë arsye vllai i dashur musliman, pejgamberi Allahut si ka paralajmru, as nuk ka ndodhur në të vërtetë. Është një hadith që e transmeton këtë hadith e kanë nxjerr Imam Buhariu dhe Muslim, Ebu Daudi, Tirmidhiu dhe Ahmedi. Dhe për këtë hadith ka thonë Sheikh Albani se hadithi është i vërtet. Këtë hadith e kanë nxjerr një sahabi që e quajnë Jabir ibn Samura. Jabir ibn Samura thotë, e kam dëgju pejgamberin Allah duke thonë, la yazalu hadha ad-din qa'ima hatta yakuna alaykum 12 khalifa kulluhum tajtamiu alayhi al-umma. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ki din ka me qen khair për derisa në mesin e ju janë 12 khalife që kanë ra në ujdi ummeti për ta. Transmeton Ebu Daudi dhe thot Jabir ibn Samura, kur tha pejgamberi Allah se dini Allah ka me qenë krenar për derisa në mesin e ju janë 12 khalife, tha kur tha pejgamberi Allah, gjemoti than Allahu Akbar, tha e ngritën zonin, foli pejgamberi Allah diçka, tha smujta me ni, tha e veta babën tem dhe i thash baba jam, tha qka tha pejgamberi Allah, qatë moment që i banjshin zhurmë sahabët, tha mu përgjith që i pejgamberi Allah, këto 12 khalife, të 12-et janë prej Qurayshëve.
Në një transmitim thot pejgamberi Allah, dini Allah, ka me qenë krenar, për derisan mesin e muslimanve, jam 12 khalife, të 12-et janë prej kurejshëve. Tha pastaj pejgamberi Allah, pas asaj ka me pas gjak derdhje. Val, kush janë këto 12 khalife? A kanë qenë apo kanë me qenë? Do të ndalë mu pak me këtë hadith të pejgamberit Allah, dhe si ka mundësi kur pejgamberi Allah ka thonë se hilafeti do të jetë 30 vetë, edhe thamë se këto 5 khalife kanë qenë 4 bashkë me Hasanin ibn Aliut. Si bashkon këto argument, qka ka dash me thonë pejgamberi Allah, do të shofmi qka na rëfejnë dhe qka na njoftojnë dietarët islam rrëth këtire hadithe të pejgamberit Allah. Gjithashtu me një rivajet transmeton Mesruki dhe thot, kun na gjulusen inde Abdillah ibn Mesud, tha ishmi ullur të Abdullah ibn Mesud din Irak duke mësu Koran. Tha ungrit një njani dhe i tha, ja Eba Abdirrahman, o baba i Abdirrahmanit, jo drejtu Abdullah ibn Mesudit dhe pyti dhe i tha, a e keni pyt për nga merin Allah, sa khalife do t'i përjeton kjo umet? Tha keni parashtru këtë pyt për nga merit Allah, sa khalife do t'i përjeton kjo umet? Kër jemi këtun këta khalife, normal se ka hadithet për nga merit Allah, si që thot shekull islam një të mija, ka pas shumë khalife, pash për qëllim, sa khalife që kanë me gjiku dhe kanë me sundu, në qatë mënirë që ka gjiku dhe ka sundu për nga meri Allah, khilafetun në bua e ka për qëllim ato të cilat s'kanë bon lëshime dhe ndryshime. Sa do tjetë numri khalifeve pa bon ndryshime për i rrugës tane? Qka u përgjigj Abdullah ibn Mesudit? Tha pej se ka marë një rak, këtë pyqe askush ma ka parashtru. Tha po, e kena pyt për nga merin Allah, na ka njoftu dhe ka thonë se numri khalifeve që zbojnë ndryshime ashtë sa numri i prisave që i zgjedhi Musa prej Beni Israileve me fol me Allahun Azze wa Gjell. Sa ishte numri i prisave Beni Israileve? Allahu Azze wa Gjell në rëfen Kurani Kerim dhe thot, 12 i kemi dërgu apo i kemi zgjedh prej Beni Israileve që të shkojnë me Musajnë të urisina me fol me Allahun Azze wa Gjell. Pra dhe ki rivajet përputhet me ato rivajete që ka thonë për nga meri Allah se do të kjenë 12 khalife që nuk do të bojnë ndryshime. Komentatort e këtire hadithe kanë dhonë mendime të ndryshme. Këto vlenë të i përmendi di mendime për çkak se di mendime që i kanë dhonë janë të dopta, po nështë edhe ato për të di sa për ilustrim vlenë mi përmend. Njani koment i cili nuk kanë shë i sakt kanë thonë se për nga meri Allah me këtë hadith e ka pas për qëllim me thonë 12 khalife me një zaman kanë me dal, dhe kjo prej qudirave që i ka me ndo. Thot për shkak se në vitin 500 në Sponjë kanë dal 7 khalife me një ven, si cili e ka e mërtu vetin khalif. I teti ka qenë në Egjipt, i nëndin Bagdad dhe kështu me ra. Kja është një mendim prej mendinë që e ka cek Ibn Gjauzi. Ndërsa me dimi dit i cili nuk ka bazë të fuqishëm, ka thonë se këto 12 janë pas daljes e Mehdiut. Pra transmiton Kab el-Ahbari ka thonë, kanë me ardë 12 Mehdia. Kanë me ardë 12 Mehdia. Dhe kanë thonë në këta, 6 prej tire do t'jenë prej fisit Hasanit, 5 prej tire prej Husejnit dhe 1 prej qërëve. Këto janë di mendime të cilat nuk kanë bazë të shëndosh në Kur'an dhe Sunet.
Mirë po janë dimendime të cilët kanë anu shumica e djetarë, prej djetarëve të cilët e ka pasë dimët khalif, kanë qenë dhe kanë shku dhe kanë vdekë, është Imam Bejhekiu dhe një grup djetarë që i bashkan gjitën atyre. Këtë mendim e kundështon fuqishëm Ibn Kathirin Bidaja vë Nihaja, Imam Bejhekiu dhe ato që ju kanë bashkan gjitë Imam Bejhekiu, si Ibn Hibani dhe Ibn Hajar al-Asqalani, ka thonë se këto 12 khalife kanë qenën, edhe këto 12 janë të një pas njashëm, do me thonë pas pejgamberit Allahu. Për këtë arsye këto kanë thonë kush janë këto 12, ka thonë Ebu Bekr Siddiku, Omer ibn al-Khattabi, Othman ibn Affani, Ali ibn Ebi al-Mutallib, gjithashtu Muavije ibn Ebi Sufjani, ka thonë Jezidi, gjali Muavijes, Abdul Melik ibn Mirwani, ka thonë dhe 4 gjemt e Abdul Melikit, ato janë Velidi, Sulejmani, Jezidi dhe Ishami, e përfundojnë këto me Omer ibn Abdul Aziz. Kë është mendimi Imam Bejhekiut. Mirë po Ibn Kathirin e kundështon këta fuqishëm, nga se thot deri të Omer ibn Abdul Azizit, apo deri pas Omer ibn Abdul Azizit, që ka qenë Walid ibn Jezid ibn Abdul Meliki, ka thonë nuk janë 12, po këto janë 16. Për shkak se pas Jezid ibn Muavijes ka qenë Muavij ibn Jezid, pas Muavij ibn Jezidit ka qenë Mirwan ibn Hakim. Mirë po këta ju është përgjigj Imam ibn Hajar al-Asqalani dhe ka thonë se Muavija ibn Jezid dhe Mirwan ibn Hakimi, khilafeti tira është i prapanuar dhe ka qenë kohë shkurt. Ka thonë po dikin i arru gjithashtu Hasan e Birin Aliut dhe Zubejr ibn Avamin. Ka shpërgjigj Imam ibn Hajar al-Asqalani për këto të ditë, ka thonë edhe pse kanë qenë khalife, mirë po pejgamberi Allahut ka paralajmëru dhe ka thonë ummeti që kanë mero dakord që ato janë khalif. Zubejr ibn Avamin ja kanë thonë bejën besatimin, ka thonë një grup njerëz, gjithashtu dhe Hasan e Birin Aliut ja kanë thonë besatimin vetëm banor të Irakit. Tha për këtë arsye edhe pse kanë qenë meritor, e kanë meritu khilafetin, këto 12 janë të qerë që ka paralajmëru pejgamberi Allahu, për shkak se Zubejr ibn Avami dhe Hasan ibn Aliu se kanë pëmbush një kusht, cili a ki kusht, ka thonë pejgamberi Allahu, ummeti ka me ra dakord se ato khalif. Për këtë arsye Ibn Hajar al-Asqalani thot khilafeti Muavijes nuk ka qenë në konsiderat deri sa ja ka dorzu Hasani Birin Aliut, për shkak se ka qenë ma meriton khilafet. Gjithashtu thot Abdul Melik ibn Barwani s'ka qenë khilafeti pranum deri sa ka vdek Zubejr ibn Avami. Kjo është një mendim prej mendime të dietarëve rreth këtyre khalife. Pra si pas këti komenti, këto khalife gjithë kanë qenë pikurejshve dhe me përfundimin e tyre vërtet kanë ndodhë fitnë dhe sprovat. Mirë po Imamin një Kathiri, si që thamë, nuk e pranon këtë mendim. Këtë mendim dhe Shejkhul Islam Ibn Tejmija nuk e pranon. Thot po këto 12 khalife nuk është pa qeter me orë një pas një. Këto disa prej tyre kanë qenë, e disa prej tyre kanë me ardhë, thot dhe nuk bëhet kiameti pa u përmbush ki numër dhe pa dalë dhe pa ardhë dimët khalife. Për ata Ibn Kathiri thot se si ta kthejmë qish dush, thot 12 khalife nuk përëtësohen deri në periudën Omer ibn Abdul Azizit,
E ma fuqishëm Ibni Kethiri e këthen dhe thot, si mos me pranu hilafetin e Hasan Ibni Aliut, kurse popull Iraki që kanë dhonë besatimin dhe jash nis me luftu me Umavien, si mos me pranu dhe mos me pas në konsiderat hilafetin e Zubejr Ibni Awamit, kurse Imam Malik thot, më meritor në hilafet pas 4 khalifeve ka qenë Zubejr Ibni Awami. Për këtë arsye, gjithashtu Ibni Kethiri e mbështet dhe transmeton një fetva të Ibni Tejmijës. Ibni Tejmija ka thonë se Allahu Azza wa Jall e ka përgëzu Ibrahimin a.s. se pe pasarsëve të Ismailit ka me ardhë 12 khalife. Kush janë këto khalife? Thot Ibni Kethiri, edhe djetar që i bashkan gjitën mendimit të Ibni Kethirit, thot këto janë Ebu Bekr Siddiku, Omer Ibn Khattabi, Osman Ibn Affani, Ali Ibn Ebi Talib. Këto janë 4 padishim. Ska dishim gjithashtu se ashtë dhe Omer Ibn Abdulazizi dhe disa khalife pej Beni Abbasit. Tha po ska dishim gjithashtu se dhe Mehdiu, që e quajnë Muhammed Ibn Abdullah, është prej fisit Kurejshit, prej fasardhëve të pejgamberit Allah. Kja është i 12 që i përfundon khilafeti me 12 khalife. Thot pejgamberi Allah, nuk është pa tjetër me arë një pas një, pa është pa tjetër me vepru si që ka vepru pejgamberi Allah. Pra disa prej tyre ka ndodhë, e disa qerthët priten ende me ardhen dhe me gjiku dhe me vepru, si që ka vepru për nga meri sallallahu alaihi sallam. Për këta si e kja është mendimi ma i sak që i bazohen argumentet, për çka këse për nga meri Allahut ka thonë pas asaj do të ketë gjakderje. E komenti gjakderjes, nëse nuk kanë ardhë khalifët ende, komentohet me shenjët e mëdhati kiametit, si ardhja e dëxhalit, dalja e gjugjit dhe ma gjugjit. Këtë për qëllim e ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është mendimi më i sakt që mbështeten argumentet në ta. Kështu dietar kanë thonë rreth 12 khalifeve që ka palarmëlu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që këto kanë me ardhë. Gjithashtu, kur jemi në këtë vend, dojmë të cekmi disa prej shijave, sidomos prej grupit imamin, që bazohen këtë argument, edhe ato i shfaqin dhe i kanë paraqit disa imamat të tyre, dhe këto janë imamat 12, edhe pse kimendim është i gabuar dhe nuk është e vërtet se janë ato imamat, po imamat të cilët ka paralajmëru pejgamberi Allahu, apo 12 khalifët janë ato të cilët kanë vepru si pas sunetit pejgamberit Allah. Më meritor 12 khalife janë Ebu Bekr Siddiku dhe Omeri radiallahu anhuma, gjithashtu dhe Uthmani dhe Aliu. Ndërsa shijat dërvisht e Iranit bashkohor, imamit, ato i konsiderojnë qër imama. Ato thojnë i pari prej tyre është Ali Ibni Ebi Talibi, dhe gjali ti pasta i diti Hasani, ka thoni treti Huseini, e i katri gjali Huseinit Ali Ibni Huseini që e quajnë Zeinul Abidin, i pesti gjali Ali Ibni Huseinit Muhammed El Bakir, i gjashti gjali Muhammed Ibni Bakirit Gjafer Sadik, pasaj ka thonë gjali ti Musa el-Kadhim, pasaj Ali el-Ridha, e pasaj gjali gjithashtu i ti Muhammed el-Taki, e pasaj gjali Muhammed el-Taki Ali el-Naki, e pasaj gjali Ali el-Naki Hasan el-Askeri, dhe ka thonë i 12 që presim për çdo dit me dal, se si pas atire, në vitin 160 amshe
ka him me një podrum sa shmedal, e ata e quaj Muhammed ibn Hasan el Askeri. Pra shijat, dërvisht e Iranit, e shofin se Imam Mehdiu nuk është prej fisit Hasanit, por është prej fisit Hosejnit. Këto mendime i mbështetin logikën e dopt të tire, a nuk ka argument për të fare. Po Imam Mehdiu e ka emnin Muhammed dhe baba i ti Abdullah, si që ka para lajmru pejgamberi Allah, e jo baba i ti Hasan el Askeri. Dhe ato thojnë se ki Muhammed ibn il Hasan el Askeri moshën 5 vjeqar në vitin 260 ka hi me një podrum sa mura, edhe ato për gjdo dit lutën dhe thojnë aman dil, aman në shpëto dil se u lodhëm të të pri, si kamërë mundësi nimi vjet apo përmi nimi vjet me prit. Po një dit me ndoj se të e prit Imam Mehdiun ka me i dal dhe gjalli, nga se për nga meri Allah ka lajmru se prej Khorasanit apo prej Iranit sotëm ka me dal dhe gjalli. Për këtë asie ato e kanë bështetën këtë mendim në mendjen e tyre, për atë duhet me pas kujdes musliman dhe mos mundiku prej besimit të devijuar të tyre. Gjithashtu transmeton me një hadith Ebu Dawudi, Ahmedi dhe Hakimi, që ki hadith ka të bëjë gjithashtu me këtë tem që ne po flasmi se hilafeti pas pejgamberit Allah ka me zgjatën 30 vit. Gjithashtu pejgamberi Allah na besojmë se ka me ardhë 12 halife dhe besojmë se Imam Mehdiu e ka emnin Muhammed ibn Abdullah, ka me ardhë prej fisit pejgamberit Allah, prej Hasanit e jo prej Husejnit. Nonën a ka me pas prej Husejnit, a jo, do të flasmi, ko të flasmi për Imam Mehdiun. Për këtë asije, gjithashtu me një hadith, thashë e transmiton Imam Ebu Daudi, Ahmedi dhe Hakimi, Imam Hakimi dhe Imam Dhebiu, mendojnë për këtë hadith se hadithi është i vërtet. Qka të regon për nga meri Allah, transmiton Abdullah Mesudi, thot për nga meri Allah, të duru rahal islami li 35, e u 36, e u 37. Thot për nga meri Allah, ka me zgjatën rota islamit, ka musel 35 vet, apo 36 vet, apo 37 vet. Pasaj thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, feje hleku, fese bilu men helek, tha e pastaj nëse ato shkatrojnë, nëse morin rrugën e shkatrimit, do të shkatrojnë si kanë që kanë shkatru popujt para tyre. Nëse ato nuk morin rrugën e shkatrimit, thot për nga meri Allah, do të zgjate 70 vit. Do të zgjate 70 vit. Tha e pytëm për nga meri Allah, 70 vite bashk me ata që ka kalu, apo jashtë asaj që ka kalu? Di transmitim, Ebu Daudi transmiton thot bashk me ata që ka qenë, ndërsa Imam Ahmedi thot jashtë asaj që ka kalu. Qfar komenti kanë thonë djetartë islam, për mos me zgjatë shumë, ka thonë Ibni Athiri, librin e ati Gjami Lusul, tha ki ka di komenti, ka mundësi për nga meri Allah 5 vite para se me vdek ka thonë islami në këtë mënirë ka me zgjatë dhe 35 apo 36 apo 37 vit. Imam Tahavi në Mushkilatul Athar ka thonë pse ka thonë 35, 36, 37, a pse se ka ditë saksisht? Ja, thot e ka ditë mirë po Allah azze o gjelë e ka njoftu me thonë kështu që ngelen zgjedhjen Allah, si doje 35 vite zgjatë, si doje 36 apo 37. Pa ata Ibni Athiri e ka thonë një komend, ka thonë ka mundësi që pejgamberi Allah ka thonë 5 vite para se me vdek, e kjo përputhet bashkë
me adithin që i thamë pas meje, Islami apo khilafeti ka me zgjatë 30 vit. 30 vit e plus 5, tha bojnë 35 vit. Kja është komenti par, Ibn Jethir. Komenti dit dhe majsakt, Ibn Jethirit, është se pejgamberi Allah e ka pas për qëllim me vitet e hijret. Ka thonë Islami, ka me zgjat derin 35 të hijretit, apo 36, apo 37. Dhe ka ndonë, si që ka palaremru pejgamberi Allah, në vitin 35, izolot, burgoset Othman ibn Affani dhe mbyt. Vitin 36, ndodh beteja e Devës mes Aliut radiallahu anhu dhe Aishës, ku në ta mishin pjesë Talha dhe Uzubejr, Abdullah ibn Zubejr. Në vitin 37, ndodhi beteja e Sifinit në një vend që quhen Sifin, mes Irakit dhe Siris, mes Aliut radiallahu anhu dhe Muavijës. Pra komenti këtë hadith, tha pejgamberi Allahu, ka me zgjat 35, 36, apo 37. Nëse ato vedisë dhe nuk i morin rrugët e shkatrimit, do të zgjate 70 vit. Do të zgjate derin 70 vit. Pa ta ulemot, shumica e ulemove të adithit, kanë ra dakord se ka zgjat derin 35, 36, 37. E dita nuk është realizu për çka fitnët i kanë mujtë musliman dhe a zhvillu luft mes musliman. Kja mendimi shumicës djetar dhe kja është mendimi majsak. Ndërse Imam Khattabi e ka një mendim të veçan i cili thot është realizu dhe ka zgjat derin 70 vit. Për çka këse Beni Umeje thot ka zgjat dhe 70 vite deri sa ka kalu sundimit e Beni Abbas. Kja është mendimi dot, mirë po për shka kohës nuk premton që me ndemantu pëse është mendimi dot. Ndërsa gjithashtu dhe një mendim kjetër në transmitimin Ahmed ibn Hanbel, që Abdullah ibn Mesudi thaja Rasulallah 35, pas ta i thave 70. Kështo 70 a bojnë pjesë me 35 apo jashtë 35? Imam Ebu Daudi thot bashkë me 35, do me thonë dhe në vitin 70 do të kishë zgjat Islami, mos kishë ndodhë problemat dhe fitnë. Kja është komend. Ndërse Imam Ahmedi ka thonë jashtë 35, për këtë arsye disa dietare kanë mendimin që pejgamberi Allahu ka sinjalizu dhe ka bo me di se 35 plus 70 bojnë 105. Me këtu ka përfundu sahabët apo gjenerata sahabëve kanë vdekë të gjithë. Këta ka dosh me thonë pejgamberi Allahu. Pa ta më prej këtira dithë në botë me dije se çdo sen që ka paralajmru pejgamberi Allahu ka ndonë qatë mënirë si që ka para lajmru për nga meri Allah, kjo do me thonë, dhe për ato njarje të cilët në ka para lajmru se kanë mendohë, pra kanë mendohë në qatë mënirë si që ka para lajmru për nga meri Allah, për shka këse për nga meri Allah, Allahu Azze wa Gjell për ta ka thonë Kurani Kerim, wa ma jenë të kuani lëhawa, in hua illa wahjun juha, pra ai nuk flet prej hamengjes së vet, por ai flet me shpallje. Allahu Azze wa Zel, si që shpalli Kurani Kerimin, e shpalli dhe zbriti sunetin e pejgamberit Allah, dhe pejgamberi Allah nuk u bo koprac me namshe diçka, na njoftoj për çdo sen, në këtë mënirë musliman na i përcelën këtë emanet, dhe na tentojmë që përcelmi gjeneratave qera, ti njoftoj me mësimet e pejgamberit Allahut që në ditën e gjykimit mos t'i thojnë Allahut Azza wa Jall se s'ka pas kush me na tregu, s'ka pas kush me na informu. Pra lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall na mëson prej dinit çka nuk dim, na jatron atë të cilën e kemi harru,
çdo sen që e kemi qëllu, ka konë prej anës Allahut Azze o Gjell, në ata që i kemi gabu, ka qenë prej meje dhe shejtanit, lusim Allahun Azze o Gjell që Allahut në falë.